Lagja numër 10 është një nga lagjet më të vjetra të qytetit të Durrësit, por pavarësisht kësaj, ajo është lënë arrest nga organet kompetente në drejtim të infrastrukturës. Banorët shprehen të irrituar, pasi në çdo periudhë fushate premtohet shumë për investime në infrastrukturë, por në të vërtetë prej vitesh nuk bëhet asgjë. Madje ajo që shqetëson këtë komunitet është që gjatë periudhës së fushatës elektorale në këtë rrugë është bërë ndërhyrje nga drejtoria e usjellës kanalizimeve. Por këto punime janë lënë përgjysëm dhe këtë e tregojnë qartë pamjet ku shihen grumbuj me dhe e kanale të hapura. Ka 20 vjet që se zhvën dorë fare kjo lagje, do më dhe vetëm kjo betoni që shullë për para, po them, nuk e dis me vite, edhe këtu makinet të shkatarohen, ke lagje janë erdo të ashtë para votimeve, i vunë qatu e plastik, edhe kur e funi, të ashtë i ndërprem punimet. Nuk e di arsye, nuk e di shkakun. E shikoj që në periferi të Durrësit funksionon, kjo është një lagje vjetër dursake, në mënyrë absolute, këtu nuk po vendor. Vangjush Dago, i them, si kryetar bashkije, të vi të shikoj këte këtu. Se erdi për fushat, edhe na deklaroj që ne do të amarojmë. Kjo është për fjallë, nuk di që atë flasë më të ebër. Për në shkatarojnë makinat, shkatarojnë njerëzit, nuk e di. Tretuare nuk kemi fare, këte e ke këshu nga unë. Jam le e rrit në këte lagje. Le e rritu në këte lagje, jam 56 vjetë, që kërë funi këtu nuk është vendor fare. Edhe Vangjush Dago e ka arru totalisht të lagjën e re. Për them edhe cilësoj lagje e re e Durrësit, që kjo është dem babedem me Durrësak. Sidomos kur bie shi shumë, kupton, me ndërë jush edhe ujë kanalizime dalin. Kupton, ta shi regullon këto, qajnë këto që i futën tubat, edhe ta shi ka në natë rrugën në matan. Edhe vjen gjithë balta, mbushet dhe këto. Asë puseta nuk janë në regullë, nuk kanë bënojnë kanalizim pak që në këtë kaloj ujti aty. Zoti, shpresat e i madhi zoti jena me fëmit vegjil, gjunaf, marinojnë infekcionojnë gja. Sa i ka infekcionin gjak fëmisime, vetëm nga pisë dhe qëtë. Vem të shofë është vishë këtë bje shiu madhë, për kërë është të vishë të ti, tërbohesh për zotin. Është shumë keqë tu. Tu ka qenë la jemi në fakt. Ta shi vonë është bërë këtu, jo makinatë mëdhaja, jo ashtu. Nga këto kanale që në tapëni, ka bojë i sjelëci. Edhe kanë fujtë gjashtë tuba të tuaj, kanë njëmë përgjysë. Asë asfaltu, asë kur gjo. Edhe mi fjetë pluhë një dianë shto. Që kanë arë këfarë me morë vesë ma. Që kanë arë me morë vesë që dë bëjmë, që asë dë bëjmë. Këtë lagja, lagje vjetë që e një oficirë 79, arështë dhe jetë në këtë palat, arështë dhe edhe që kanë arë me morë vesë. Pare. E kanë në marë përdojrë. Si morën votat ikin, që dukën ma. Ky komunitet kërkon që taksat të cilat i paguajnë rregullisht, t'i kthehen me të njëjtën monedhë në plotësimin e kushteve minimale për një jetesë normale.